Pas një shiu të rëmbyeshëm i cilisoi probleme dhe rëmbytje në disa qytete të vëndit, duke filluar nga Entja në vazhdim në apret një motik thjellët, me mëngjese të ftohta por me temperatura maksimale në mesditë. Meteorologja Lajda Porja e Meteo Alp tha se moti i kthjellë do të vazhdojë deri në fund të nëntorit. Përmirësimi i kushteve atmosferike do të jetë që nga dita e njëjtë, ku pritet që shira të zhvendosen vetëm drejt ekstremit verior dhe në këtë zonë do jenë në sasi të pakta, më pas pjesa më e madhe e territorit do jetë kryesisht me motë të kthjellët. Deri në datën 25-26 nëntor, moti të jetë i qëndrueshëm duke bërë që kthjellimet të jenë prezente pothuajse në gjithë territorin, që nga dita e njëjtë, fundjava dhe fillimi i javës tjetër të sjellin rritje të ndjeshme, kryesisht në vlerat maksimale. Stuhia që përfshiu vendin mbrëmjen e së martës më problematike u paraqit në kryeqytet, ku vetëm në një orë ka rënë një shi i jashtëzakonshëm 12 mm shi, saç mund të bie në një muaj rresht. Problematike situata është paraqitur në fakt në kryeqytet, do thoja në Tiranë, duke filluar që nga ora 9:10 deri në orën 10:10, pra për rreth një orë kanë rënë 120 mm shi. Kjo nuk është normale, duke qenë se gjithë këto shira duhet të bien fakt për të gjithë muajin nëntor. Afron me rekordin historik të 1946-s, ku për 2 orë kanë rënë rreth 250 mm, pra sa dy fishi. Përveç Tiranës, problematika janë paraqitur qytetet si Shkodra, Laçi, Lezhë dhe Fieri.